Me ne, e me ju, e për gjithë, Frank dhe Motherfucker Tang. Përshëndes kë shokët e mi të Pesmajit, Marius Dema, Miljan Pietra, Elim Peka, Tolman, Johnny Black Sand. E Bilarqia, proso, qi, shimi aton, mas! E në dhjo, e gjo, e gjo, e gjo, e na! Me, ri, do, ni, me, ri! Meritoni! Meritoni! Al! Pa! Johnny Black Sand.